Jemi rikthyer në studio dhe tashmë do të flasim për sportin, për futbollin këtu në 7:05. Me mua është bashkuar drejtori webit në Vision Plus, njëkohësisht edhe gazetari sportiv Erfin Sina. Sina, përshëndetje, shumë kënaqësi që u riktheve në 7:05. Mirë, aktivitetet sportive duke se janë pezulluar që nga muaji mars, cilat janë qasjet që Europa ka në këtë moment, ka një ndarje të vendeve midis hapjes dhe mos hapjes aktiviteteve sportive? Është debati vazhdueshëm që ndryshon në fakt pranvera nga dita në ditë. Çdo ditë ka informacione të ndryshme që vijnë nga qeveritë ndryshme, por edhe nga federata ndryshme. Ka vënde që ka një lloj unifikimi midis qasjes që ka qeveria dhe federata. Ka vënde pastaj që ka përplasje të mëdha mes veti, pra qeverisë dhe federatave, cilat kanë zërat ndryshëm në lidhje me mundësinë nëse duhet kemi rinisje apo jo. Për momentin dim vetëm që futbolli është stopuar në Belgjik, Holland dhe Francë. Pra qeveritë e këtyre vendeve nuk i kanë dhënë okejnë federatave që t'japin visto nisjes së stërvitjeve dhe pastaj edhe rinisjes kampionatit. Aty përfundimisht kampionatet janë mbyllur. Pra në vende si Belgjika, Holanda dhe Franca. Belgjika ishte edhe para që shpalli edhe kampion, madje Club Brugge, një kampionat që transmetohet në Tring. Pastaj erdhi vendimi i Holandës për të mbyllur kampionatin, por pa dhënë çmime, pa dhënë tituj dhe pa nxjerr skuadra nga kategoria. Dhe tani përpara dy ditësh kishim edhe Francën, e cila gjithashtu me vendim qeverie me kryeministin Philippe që përpara asamblesë kombëtare shpalosin vendimin e Këshillit Ministrave për të mos vazhduar më futbollin. Ka disa dilema të vogla, disa protesta që po bëhen nga klubet ndryshme në Holandë, por edhe në Francë, qasja e Paris Saint-Germainit që kërkon të rishihet edhe një herë tjetër vendimi dhe të ketë vetëm pak ndeshje, disa ndeshje, pra play-off për ta mbyllur sezonin, por të paktën tani për tani, ajo që dimë është që në këto vende futbolli konsiderohet zyrtarisht i mbyllur për këtë edicion futbollistik dhe do të nisë vetëm në fund gushtit, fillim shtatorit edicion i ri. Në vende të tjera pastaj po bëhen hapa të ndryshme. Për shembull, në Gjermani dhe në Angli kemi hapa përpara drejt rinisjes, në Gjermani pritet vetëm okay i kancelarës Merkel që do të ketë një vendim përfundimtar pasi është miratuar në Parin dëshira e Federatës Gjermane të Futbollit për të rinisur kampionatin, drejtuesit e landave e kanë dhënë okejnë për të pasur një protokoll sigurie për nisjen e plotë të stërvitjeve, ndërkohë klubet ndryshme e kanë nisur në grupe të posaçme, Bayerni po punon me grupe të ndryshme lojtarësh, jo në grupe të unifikuara, të plota të mëdha, por me 4-5 lojtarë secili grup. Ndërkohë, nëse edhe Merkel jep okay, do të kemi një nisje të kampionatit gjerman në mesin e muajit maj minimumi ose në fundin e muajit maj maksimumi. Në Angli, në krahun tjetër se nuk dua të ndërpres, thjesht për të bërë ndarjen e shteteve. Pra, në Angli gjithashtu pritet që kampionati fillojë rreth datës 12-13 qershor. Arsenali ka nisur stërvitjen e parë, pastaj West Ham, pastaj edhe Brighton, Tottenham gjithashtu ka nisur punën me grupe të vogla lojtarësh. Edhe aty pritet le të themi të kuptohet gjatë këtyre ditëve se si do të shkojë vala e përhapjes së Covidit. Mirë po, nga grupi i qeverisë dhe nga ekspertët në bashkëpunim me federatën janë një zëri të bindur që kampionati duhet të rinisë në 12-13 qershor për të përfunduar në fundit e muajit korrik. Kuptohet, si në Gjermani dhe në Angli, pa prezencë tifozës dhe me masa drastike shumë të rrepta sigurie. Po Italia, që ndërkohë ka pasur një situatë problematike përse përket COVID-19? Në Itali është një debat shumë i madh që vazhdon. Ministri i sportit Spadafora është i vendosur për të mos lejuar që kampionatit të rinisë me protokollin që kanë sugjeruar drejtuesit e Federatës Italiane të Futbollit në bashkëpunim me Ligën e Futbollit. Para pak ditësh, Liga e Futbollit dhe Federata dërgoi një protokoll se si mund të rinisë stërvitja dhe pastaj se si mund të rinisë kampionati. Mirë po, kanë qeveria nuk janë dakord me këtë protokoll dhe kanë kërkuar që protokolli të ribëhet edhe një herë tjetër nga ekspertët e qeverisë dhe pastaj vetëm në këtë mënyrë, dhe me një trend ulës të rastave në Itali mund të rinisë. Mirë, nga ana tjetër edhe klubet vetë janë të përçara. Ka disa president klubesh që nuk janë dakord me vendimin për të rinisur. Presidenti Breshas për shembull është dhe i Torinos janë absolutisht kundër rinisjes. Edhe për shkak se ka sënë që. Absolutisht, sidomos Bresha e njëri është një nga vatrat një nga zonat më të prekura nga COVID-19 në Itali, së bashku edhe me Torinon, ëh. Kështu që jemi fiks në vendet ku po themi edhe ndjeshmëria është më e madhe, duke qenë se ka pasur shumë viktima dhe presidentët e klubeve nuk duan të luajnë. Por nga ana tjetër klubet e mëdha, midis cilave dhe Lazio, po bëjnë presion të fortë që kampionati të rinisë.
kuptohet, është një farë mënyre edhe kuptueshme për shkak se bëhet fjalë për miliona euro, për shkak se bëhet fjalë për objektiva, Lazio është aty, është pranë ëndrës për tentuar titullin kampion, për ta luajtur këtë synim të madh me Juve deri në fund, nuk i vjen më shansi ta ketë, po themi këtë, të lloj rezultati historik. Kështu që mbetet për tu parë, Italia është vendi më problematik për momentin. Spanja ka bërë një hap përpara. Kam miratuar protokollin e nisjes së stërvitjes individuale fillimisht në datën 8 maj mos gaboj dhe pastaj stërvitjet ekipore në datë 18 maj për të parë se si do të shkojë gjendja. Nëse gjendja shkon mirë në trend ulës siç është për momentin dhe kuptohet me masa të mëdha sigurie edhe në izolimin e klubeve, në izolimin e lojtarëve, cilët nuk duhet të kenë kontakt me pjesën tjetër po themi të botës sociale. Pa. Logikisht do të kemi rifillim të kampionatit dhe atje në datat 10 deri në 12 qershor, por jemi gjithnjë duke folur me hipoteza. Sa shpresa ose shanse ka që ky sezon të mbyllet normalisht? Normalisht, nuk di nëse mund përdoret fjala normale në këtë situatë. Është drejt, është drejt. Është pak e vështirë të përdorim fjalën normalisht në këtë rast, termin normalisht, sepse nuk ka më normalitet në një situatë të tillë. Por do të përpiqen klubet, varësisht edhe nga presioni që po bën UEFA. UEFA ka kërkuar pas mbledhjes së komitetit ekzekutiv pak ditë më parë përfundimin e kampionateve. I ka drejtuar një letër të gjithë federatave dhe vendeve, kur them vendeve them qeverive, duke i kërkuar bashkëpunim maksimal në mënyrë që bëhet më e mira e mundshme që varësisht nga situata në atë vend, kampionatet të gjejnë forma të ndryshme, qoftë edhe me play-offe, play-out-e, mini turne. Ka ofruar disa zgjidhje? Ka ofruar disa zgjidhje. Nuk është e thënë pra që të kemi një kalendar të ngjeshur dhe patjetër të luajnë gjitha takimet. Mund përdoren edhe variante alternative. Pra nuk është e thënë që në Angli të luajnë 92 ndeshje siç kanë mbetur. Por mund bëhen play-off midis skuadrave që synojnë titullin, play-off midis skuadrave që synojnë Champions League. Po sa e drejtë është kjo? Kjo pastaj në një situatë jo normale është e drejtë. Në situatë normale nuk do të ishte e drejtë. Në situatë jo normale ku jemi? Po sigurisht ka pasur reagime nga klubet për sa i përket. Ka pasur absolutisht shumë reagime në Italian të parët që nuk e kanë pranuar një zgjidhje të tillë. Okay. Presidenti Lazios Lotito, si dhe Iglitare që është drejtori sportiv, ishte e pari, i cili deklaroi që nuk ka asnjë arsye që unë të bëj play-off për titullin kampion me Atalantën dhe me Interin që janë poshtë meje. Ai propozoi një ndeshje direkte ndaj Juventusit. Në këtë rast nuk janë dakord drejtuesit e Interit, të cilët janë shumë afër me Lazio dhe me Juventusin. Kështu që është një situatë, po themi që krijon pa diskutim edhe konflikte, kontestime, konflikte. Megjithatë, e thash, do të ketë vërtet shumë gjëra për të parë nga dita në ditë, varësisht edhe nga situata që do të sjellë për hapja e Covidit. Zvicra, pranvera, që është dhe një kampionat që transmetohet në Tring, ka bërë një hap të rëndësishëm përpara, ndryshe nga gjitha vendet e tjera. Zvicra dhe Gjermania është më afër i nisjes kampionatit për të vërtetës. Zvicra ka miratuar protokollin e nisjes së stërvitjeve ekipore. Ka dhe një lehtësim të masave, në tërësinë e gjithë. Patjetër, pra, Këshilli Federal në Zvicër lehtësoi masat në total dhe bashkë me të lehtësoi edhe masat në futboll. Për shembull, në Zvicër është miratuar nisja e stërvitjeve ekipore tek ekipet profesioniste në datë 11 maj. Do të thonë në 11 maj aty lehtësisht skuadrat do të mund të zbresin në fushë për të përgatitur. Dhe në datë 27 maj pastaj qeveria ka vendosur që të marrë vendimin përfundimtar nëse do të nisë kampionatin në datë 8 qershor apo jo. Gjasat janë, sipas autoriteteve zvicerane, duke parë trendin e mirë dhe situatën e përmirësuar në Zvicër dhe lehtësimin e masave, jo vetëm në sport, por edhe në fusha të tjera të jetës dhe në aktivitetin ekonomiko-social, gjasat janë që kampionati i tetë rinis në datën 8 qershor. Okay, një nga kompetencionet që mezi pritet edhe maja, le të themi, e eventeve futbollistike është Champions League. Çfarë ndodh me Champions League? Çfarë janë zgjidhjet që UEFA ka bërë? Presim në gushtin. UEFA ndërkohë ka miratuar një plan për UEFA Champions League. UEFA ka vendosur në komitetin ekzekutiv, që është organi i vetë më i lartë, që duhet të përfundojnë patjetër kampionatet në muajin qershor korrik dhe në fillim të gushtit duhet të përfundoj brenda 2 javëve UEFA Champions League dhe Europa League. Pra, deri në datë 3 gushti është lëna fat të gjitha vendeve në Europë, shteteve, pra qeverive përkatëse, por edhe federatave të futbollit, që të mbyllin sezonet e rregullta dhe pasi të mbyllin sezonet e rregullta në këto vende, në 55 vendet anëtare të UEFA-s, atëherë do të kthehemi të luajmë kompeticionet europiane dhe UEFA Champions League mbi të gjitha. Ço do të thotë? Kam përshtypjen, pavarësisht se si do të shkojnë gjërat në kampionatet respektive,
UEFA Champions League, duke qenë që është një kompeticion kaq i madh që gjeneron një vëmendje të jashtëzakonshme, marketing shumë të madh, miliona e miliona euro fitime të klubeve me të cilat ato në fund fundit mbahen. Kështu që kam përshtypjen do të jetë më lehtë për të luajtur pjesën e mbetur të UEFA Champions League, sepse do të mjaftojë një grumbullim i skuadrave 2 muaj, 3 muaj, po themi maksimumi izolim dhe 2 javë, 3 javë, më falni. Izolim dhe pastaj do të rikthehet për të luajtur 2 javë me sistem grumbullimi. Do të luajë ndeshje teke, nuk do të ketë më ndeshje vajtje-ardhje nga çerkfinalja deri në finale. Pra do të luhet një çerkfinale, një gjysmëfinale dhe një finale. Pra në trend po themi eliminimesh, sepse nuk do të kemi një çerkfinale. Në fakt do të kemi çifte përkatëse çerkfinaliste, katër çifte çerkfinaliste, dy çifte gjysmëfinaliste dhe një finale. Por do të luhen vetëm me një ndeshje. Me një ndeshje jo me ndeshje kthimi. Me një ndeshje nuk do të ketë ndeshje kthimi për të asimiluar edhe kohën e gjatë. Brenda 2 javë duhet mbyllet i gjithë turneu në mënyrë që turneu i ri pastaj të fillojë në muajin shkurt. E kuptoj, mirë, ndërkohë, e kemi thënë gjatë gjithë kësaj periudhe që problematika vihet re dhe ndihet shumë edhe te ekipet shqiptare dhe te klubet shqiptare edhe për shkak të brishtësisë që realisht ka, por ka bërë përshtypje deklarata e presidentit Kosovës Duka për mediat italiane, pak ditë më parë ku deklaronte që ishin gati që të rinisnin kampionatin, kuptohet me rregulla strikte. Patjetër, në fakt Duka këtë e tha për mediat italiane ditën e mërkurë për Radio Kiskis, ku foli edhe si antari i komitetit ekzekutiv, sepse Duka përveç se është president i Federatës Shqiptare të Futbollit, është dhe antari i komitetit ekzekutiv të UEFA-s, është goxha post për vërtetës. Duka i ka bërë një kërkesë në fakt qeverisë shqiptare që përpara disa ditësh që të lejonte rikthimin e skuadrave në Serbitë, që është hapi i parë drejt mundësisë për të kthyer, për të luajtur futboll, kuptohet, me stadiume të boshatisura dhe me protokoll të lartë sigurie sa i takon higjienës. Edhe në deklaratën e fundit për media italiane, e riftheksoi një dëshirë, një vullnet të tillë Duka për t'u kthyer stërvitjes. Në fakt në Shqipëri ne kemi parë pranvera, ju keni qenë gjatë gjithë kohës në mëngjeset e 7:00 pa 5, por edhe edicionet e lajmeve kemi parë që edhe kryeministri Rama ka hapur shumë dhe ka lësuar shumë masat gjatë ditëve dhe javëve të fundit, kështu që edhe futbolli po shkon drejt dëshirës për të rikthyer, për të mbyllur sezonin, ndonëse jo në normalitet. Mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë në ditët vijim, sepse normalisht në një deklaratë fundit që edhe ministri Armand Serliu pati për mediat, kur u pyet për pjesën e futbollit, deklaroi që për momentin është situatë jo e mirë për të dhënë mundësi futbollit dhe lojtarëve që të stërviten në grupe. Mund të nisin stërvitin individualisht, por jo në grupe. Kështu që mbetet për të parë. Unë mendoj që Shqipëria është në një pozitë të tillë si Zvicra për ta rinisur kampionatin. Për shkak të rasteve të pakta, për shkak të rasteve të pakta, situatës më të qetë edhe në spitale, dyndjes vogël dhe natyrisht mund të rikthehemi më shpejt në normalitet. Në këtë drejtim është më e lehtë për ne, patjetër. Mirë. UEFA ka shpërndar 3 milion euro ndim për çdo federatë. Tani në Shqipëri debati i madh është ku do të shkojë ky fond, cili është destinacioni i këtij fondi. Është debat. Në fakt, përveç UEFA-s, parave të fundit që u shpërndan në kuadër projektit Hat-Trick, UEFA dha 236 milion euro për 55 federatat, nga cilat i takonte secili 4.3 milion euro. Në fakt, fillimisht u mendua që do të ishte një, po themi, një frymarrje e madhe në aspektin ekonomik edhe për klubet. Por kemi parë që nga deklaratat që kanë ardhur nga drejtuesit e federatës, këto para, 3.2 milion euro, nga 4.3 në total, do t'jepen për stadiumin e Kuksit. Është një investim i madh për hir të vërtetës, por këtu ka pasur përplasje. Klubi Partizan, për shumë, në një deklaratë fundit për mediat, ndoshta edhe me të drejtë në këtë rast, pa hequr, pa diskutim mundësinë edhe Kuksit për të pasur një infrastrukturë moderne sportive. Partizani po ndërton një stadium gjithashtu. Kështu që edhe Partizani kishte të gjithë drejtën për të kërkuar lokmën e vet, po themi, nga ky investim i madh që po jepet në një farë mënyrë klubit Kuksit. Ajo që mbetet për të parë është nëse do të kemi një tjetër grant nga federata për klubet apo jo. Kemi parë deri tani që federata ka dhënë një rrok për lojtarët e kategorisë superiore, por nuk e ka dhënë për kategorinë e parë dhe kategorinë e dytë, ata cilët e vuajnë më shumë për hir të vërtetës. Tani presim para të tjera nga FIFA dhe nga një grant tjetër i UEFA-s. Mbetet për të parë se si do të veprojë në këtë rast Federata Shqiptare e Futbollit, pavarësisht se unë jam i mendimit që shuma 4.3 milion euro që u mor nga UEFA
Natyrisht në këtë rast mund të ishte shfrytzuar për të ndihmuar drejt për drejt lojtarët, cilët janë në vështirësi ekonomike. Pa. Shumë klube kanë deklaruar që nuk kanë mundësi të paguajnë lojtarët në mars, prill. Pa diskutim, kanë në mars, prill, maj, janë 3 muaj. Që do ta vuajnë lojtarët këtë pjesë, shto pastaj edhe qershor, korrik, gusht kur nuk janë aktivitet dhe shumica lojtarëve në këto raste nuk paguhen, e dim si funksionon në Shqipëri. Kështu që është bërë një periudhë shumë e gjatë. Mirë po, federata ka zgjedhur që këto para të investojnë në infrastrukturë dhe jo vetëm 3.2 milionçet, por edhe pjesën tjetër që mbetet, 1.1 milion federata shqiptare e futbollit kanë deklaruar që do të shkojnë për infrastrukturën. Mirë bën, në fund fundit ndërtoi fusha servitore për fëmijët në klube të ndryshme, por në aspektin tjetër unë mendoj që gjithë ajo zhurmë që bëj, gjithë ajo përplasje mediatike me qeverinë, ku i kërkoi llogari, pse nuk paguheshin edhe sportistët, pse nuk merrnin pak luftë edhe ata, në këtë rast mund të ishte shfrytzuar kjo shumë e madhe që u dha nga UEFA në një farë mënyrë edhe për të bërë mirë atyre që po e vuajnë para sportistëve. E kuptoj mirë. Në skenarin më të keq edhe pse unë nuk e besoj, nëse kjo situatë do të zgjasë në kohë edhe nëse do të ndikohet edhe në të ardhurat dhe në miliona euro të cilët qarkullojnë në pjesën e futbollit. Mund të ndikojë nëse zgjat edhe ka edhe një val tjetër, një rikthim tjetër në shtator edhe në merkaton e futbollistëve? Merkato e futbollistëve është një problem vete, sepse në fakt merkato e futbollistëve duhet të hapej në datë një korrik. Tani është problem, se për sa kohë ne do të kemi mbylljen e kampionatave në fund korrikut, dhe në fillim gushtit, atëherë do të ketë një spostim ndoshta. Patjetër, po mendon. UEFA ka deklaruar, UEFA dhe FIFA kanë deklaruar që janë duke menduar një zgjidhje në këtë rast, sepse edhe në këtë rast kemi një kaos të madh. Janë agjentët mes, janë menaxherët, të cilët janë shumë të fuqishëm, do të ketë lëvizje të mëdha lojtarësh dhe ajo që po mendohet është që të ketë një dritare të re në gusht dhe në shtator për transferimin e lojtarëve dhe të gjithë lojtarët të cilët i mbaron kontrata në fundin e muajit qershor dhe mund të lëviznin në fillimin e muajit korrik të ispostohet një lëvizje e tillë deri në përfundimin e sezonave. Pra deri në fund korriku ose fillim gushti, dhe dritarja e re të jetë gushtator, mos jetë më korrik gusht, siç ka qenë normalisht në vitet e kaluara. Pa diskutim, e gjitha do të jetë varësisht situatës se si do të ta menaxhohet nga federata në federatë. Nuk i dihet, çdo vend ka specifikën e vet të Covidit për hapjes, kështu që çdo vend do të punojë për rihapjen e kampionateve varësisht nga gjendja që ka natyrisht në aspektin shëndetësor. Mirë, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë, uroj një ditë sa më të mbarë dhe le të shpresojmë që do të ketë një rihapje sa më të shpejtë dhe meshkujt, por edhe femrat të cilat janë të aposenuara pas të futbollit në vitet e fundit do të shijojnë sërish magjinë e sportit. Kjo është ndërkohë gjithçka e përgatitur për emisionin 7 pa 5 edhe për ditën e sotme, për këtë ditë të premte datë 1 maj. Me shpresën se do të kaloni një fundjavë sa më të mbarë me sa më shumë shëndet, sa më të bukur edhe brenda shtëpive tuaja. Ne do të takohemi të hënën në 7 pa 5. Pas pak do të jeni me Olën dhe me Krenarin. Mirupafshim së dashur. Thank you.